së drejtës dhe botimet ligjore që publikohen në lëmin e së drejtës, tashmë do të mund të vinë tek publiku nëpërmjet qendrës së publikimeve zyrtare. Financuar nga një projekt i Komisionit Evropian, qendra do të shërbejë në informimin e qytetarëve me të gjitha botimet ligjore në vendin tonë, por dhe si punë hulumtuese për qytetarët e interesuar mbi të drejtën në Shqipëri. Reformat konsistojnë jo vetëm në bërje ligjesh, jo vetëm në zbatim të legislacionit, por mbi gjitha dhe një komponent shumë të rëndësishëm kanë edhe aksesin e qytetarve në legislacion, aksesin e qytetarve tek e drejta. Për ta shëndruar këtë qendër në pikën fokale të marrjes së informacionit nga profesionistët e lirë dhe nga zyrtarët, nga teoricienët dhe prakticienët e së drejtës. Kjo qendër do të shëndrohet në një qendër të emetimit të legislacionit dhe të jurisprudencës, të emetimit të informacionit të plot, të sakt dhe të qartë zyrtar. Në inaugurim mori pjesë dhe eksperti i Komisionit Evropian Luigi Brusa, i cili shprehu se Bashkimi Evropian do të japë një asistencë të vazhdueshme në reformën e drejtësisë, dhe se kjo e fundit mbetet një ndër pikat kyçe për integrimin e vendit në BE.